Shfarë po ndodh me Olsi Bylykun? Top Channel e çon në gjyq, e ndërsa televizionin plan e degeneron me të gjithë kolegët e tij. Aktori i mirë njohur shqiptar Olsi Bylyku ka zbuluar së fundmi se është paditur nga stacioni televiziv ku ai nisi karrierën si artist, Top Channel. Ky zhvillim lidhet me pjesëmarrjen e tij në sezonin e tretë të spektaklit Big Brother VIP Albania, duke ndarë lajme përmes një postimi në Instagram. Olsi ka folur hapur për sfidat që po përballet si pasojë e padisë që ka marrë nga televizioni. Në një mesazh të hapur dhe të drejtë për drejtë, unë u zgjova sot me një mesazh nga prindrit e mi që më njoftuan se në shtëpinë time kishin bëritur një fletë thirrje nga gjykata për paraqitje, pasi isha paditur nga Top Channel, shkruan Olsi në postimin e tij në Instagram. Ai tregon se kishte marrë një fletë thirrje për shkaktim dëmi dhe një kërkesë për të paguar një shumë të madhe si dëmshpërblim. Olsi ka shpjeguar se luftimin e tij në mediat shqiptare, duke përmendur se si u largua nga Top Channel dhe duke u bashkuar në BE Coffee, një program televiziv që në fakt më vonë u mbyll, dhe më pas i besoi televizionit Klan dhe qëndroi aty. Ai tregoi se nuk mund të refuzonte ftesën për të kthyer në televizionin kurrit si artist, pasi pasioni për muzikën, spektaklin dhe skenën është diçka që i tërheq përsëri. Dokumentet e postimit të tij, Olsi thosë se mirënjohja e tij është e thellë dhe e përmend në vargjet e këngës së tij të fundit, Mos Pub. Janë një shprehje që ndjell shumë ndjenjë. Ai gjithashtu ka ndarë një anekdotë personale duke zbuluar si një surprizë e paplanifikuar për mbesën e tij dyvjeçare ku nuk mundi të bëhet. Nga krau tjetër, aktori ka shtuar një koment duke reflektuar mbi përvojën e tij në punë dhe diçka të fundit. Kam kuptuar në këto 6 vite që punoj në dy televizionet më të mëdha në Shqipëri. Fëmijët duan punëtor, liderat duan epror. Ndaj ikonat e atij televizioni u larguan, duke përmendur kështu emrat e njohur si Arbana Osmani, Alban Dudushi, Altin Basha dhe Sokol Balla, që ndër vite janë larguar nga televizioni Top Channel. Ai sugjeron se ka një diferencë në menaxhimin e talentit ndërmjet dy stacioneve televizive, duke nënvizuar se homologët e këtyre figurave të televizionit rival, televizionit Klan, të tillë si Ardi Xhebrea, Vera Grabocka, Blendi Fevziu, kanë krijuar një perandori personale aty. Olsi përfundon postimin e tij në një përshëndetje dhe natën e mirë, duke i lënë përcjelljen për kritikët e tij. Më vjen keq, por nuk e njohët se kush është i vërteti. Ky postim ka nxitur diskutime dhe reagime në rrjetet sociale, duke bërë historinë e tij një ndër më temat më të diskutueshme të ditëve të fundit.